Bëri bujë ndarja me Shpëtim Saraçin pas kaq shumë vitesh, Mira Konçi vjen me një lajm surprizues për gjithë publikun. Vokalistja Mira Konçi dhe kitaristi Faton Makula kanë ndarë me publikun këngën e tyre të re. Mira Konçi dhe Faton Macula kanë ndarë me publikun këngën e tyre të re. Konçi dhe Macula kanë sjellë një version të veçantë të këngës së grupit Gjurmët Era. Kaq e lumtur që po ndaj me ju këtë emocion, shkruan Mira Konçi në rrjetet sociale. Kujtojmë se kjo këngë ka një tjetër peshë për Mira Konçin pasi mban emrin e vajzës së saj dhe Shpëtim Saraçit era.